Bota të zgjohet, virusi armiku nëmër 1. Organizata Botërore e Shëndetit flet për një vaksin të mundshme. Rëndohet bilanci viktimave nga koronavirusi, duke i kaluar 1000. Organizata Botërore e Shëndetësisë në raportimin e përditshëm njoftoi se vaksina e parë mund të jetë gati brenda 18 muajve. Duhet të bëjmë gjithçka dhe të përdorim të gjitha armët që disponojmë për të luftuar virusin, tha drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Organizata Botërore e Shëndetësisë gjithashtu njoftoi se koronavirusi ka një emër të ri, COVID-19. Një virus mund të krijojë tronditje politike, ekonomike dhe sociale më shumë se çdo sulm terrorist. Bota duhet të zgjohet dhe ta konsiderojë këtë virus si armikun numër 1. U shpreh drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë.